gjitha kalkulimet, por më së largu të hënën tjetër. Qartë. Kurse pagat e sektorit publik, po besoj dalin në fund të mujit, pra edhe pagat e sektorit publik do t'jen me këtë shtes, me qenë se i kemi të dhëna dhe logarit. Kurse për sektorin privat dhe për studentët, normalisht që pagesa do të duhet fillimisht i kemi edhe gjiro logarit bankare, pra duhet bëhet një proces i aplikimit, një formular të plëcohet nga se cilin. A duhet me apliku ata? Po, se si ti shpëndaj mjetet, pra nuk është se i kemi llogarit bankare të secilit student apo të secilit punëtor në sektorin privat. Sektorin publik i kemi, edhe familjet në asistencë sociale, edhe pensionistët, edhe të punësuarit. Sektorin privat nuk i kemi. Vlen theksohet, pra që normalisht se kam pas që ka pas disa reagime, ka dhe kritere shtes dhe kufizime normalisht sa i përket kualifikimit dhe përfitimeve nga këto, por këto si Ministri i Financave pra më delegohet nga qeveria, nga vendimi qeveritar që unë t'i përcaktoj këto kritere dhe në kalumën, për shembull vitin e kalumë kërë kemi bërë këto për pensionist, ka qenë për gjitha pensionet deri në 500 euro dhe përfitusi është vetëm, pra mund të përfitoj vetëm një herë dikush, pavarësisht nëse merë prej disa skemave. Në anën tjetër tek pagat, si tavan kemi vendosur pra shumën prej 1000 eurove, pra çdo kush që ka pagën në 1000 euro do të mund të përfitoj, kurse pagat tjera që kryesisht janë të larta dhe edhe pse janë prekur nga inflacioni, konsiderojmë që e kanë më të lehta për balloin, nuk e kemi pa të arsyeshme që pra kjo mbështetje të vlejë edhe për ta. Pra, tire në 999 euro nëse punon në sektorin privat, ki të drejt me apliku edhe dhe për 100 euro. Po. Publik është me default, se ato e njëta gjavlin. Do më thonë, është pragu i njëjtë për të dyja sektorët. Dhe pagat mbi 1000 euro nuk e gëzojnë këtë privilegj prej 100 euro shtesë. Si pritë të jetë procesi, aplikohet direkt në Ministritë Financave, hapët në i portal vetë, shkohet në përmjet OTK-së, apo diçka tjetër? Po besoj tash, sa i përket të punësuarve, sektorin privat, do të bëjmë, do të shkojmë përmes OTK-së, përmes formularit në OTK. Ka ndodhe në të kaliumën, kemi pasë rast të tila kur kanë apliku, qoftë për formalizim, apo për masa tjera të pakës rinjallis. E sa i përket studentve, duhet shofim dhe dlerësojmë nëse është më letë shkuat përmes portalit e Kosova apo përmes ATK-s. Me shumë gjazë do të shkojmë përmes portalit e Kosova, me qenë se kanë ndërlidhje tashmë me regjistrin civil, e po besoj do të mund të shofim a mund të krijohet ndërlidhje edhe me databazat për universitetet apo gjendet një modalitet. Edhe këtu kur flasim për student, po flasim për student të bachelorit, masterit, krejtve? Të gjithë studentët të gjitha universitetëve, pra, edhe sektori publik dhe sektori privat, me qenë se për ne, pavarësisht, të më thonë mund të ketë student që ka nevoj, u dojnë për libra, u dojnë... Po të ndoj të asbërdhej deri në fund që ta di njerëzit a me apliku. Nëse je edhe student edhe i punësuar? E, tash, të më thonë, si që thashtë edhe më herët, kufizimi do tjetë që nga gjitha këto masa, nga kjo pako, pra mund të përfitohet vetëm një herë. Pra nuk mund të ketë përfitus të dy fisht apo tre fisht. Që i bjen që e zgjell njërën. Me atë që shkoni pari, do më thonë, normalisht që ne kemi lista dhe e bëjmë